Stacioni i parë i turit të takimeve me diasporën të Partisë Mundësia ishte Brescia në Itali. Në konventën e organizuar, kryetari i kësaj force politike Agron Shehaj deklaroi se është e papranueshme që Shqipëria të prodhojë vetëm emigrant. Mundësia tha u krijuar që gjithkush të krijojë të ardhmen në vendin e tij. Ata që kanë qeverisur Shqipërinë deri tani kanë dështuar. Dështuan sepse menduan vetëm për veten e tyre. Dështuan sepse vodhën, sepse abuzuan, sepse shitën Shqipërinë për interesa personale. Duke nënvizuar se partia që drejton është një forcë politike e djathtë, Shehaj theksoi se prioriteti i programit politik është një qeveri e vogël, pa burokraci dhe që krijon hapësira për sipërmarrjen e lirë. Ne jemi një parti e djathtë, duhet ta themi troç. Ne mendojmë se shteti është pengesa dhe jo zgjidhja. Më pak pushtet për qeverinë dhe më shumë liri për qytetarët, liri për të hapur një biznes, për të zgjedhur të ardhmen. Më pak qeveri do të thotë më pak korrupsion. Ja çfarë do të bëjmë? Një qeveri të pa korruptuar, më të vogël, më të thjeshtë, më efikase. Më pak burokraci, më pak zyrtar të panevojshëm dhe të korruptuar. Kushdo që kapet me dorën në thes, do të përfundojë aty ku e ka vendin, para drejtësisë, jo në parlament. Gishtin e përgjegjësisë për gjendjen e vështirë ekonomike dhe shoqërore në Shqipëri, Agron Shehaj ja drejtoi Edi Ramës. Boll më me mashtrime. Nuk është e vërtet që nuk ka zgjidhje për problemet e Shqipërisë. Zgjidhje ka, por jo me këtë qeveri. Zgjidhja është liria dhe jo shteti. E vërteta është që Edi Rama dhe qeveria e tij nuk punojnë për ju, nuk punojnë për shqiptarët. Ata punojnë për oligarkët e tyre, për klientët e tyre, për bizneset e tyre. E ardhmja e Shqipërisë është në duart e qytetarëve dhe tani është koha për një Shqipëri që mund të jetohet me dinjitet, tha Shehaj. Shëbas ku do t'ja dalim, rrofë Shqipëria, rrofë shqiptarët e ndershëm.